Në më pak se një muaj pas marrjes së detyrës si avokat I popullit, Igli Totozani akuzon institucione shtetërore, kryesisht komisariatet, për mosbatim të rekomandimeve të dhëna nga ky institucion. Sipas tij, janë bërë disa studime ku në bazë të tyre është konstatuar që ka disa struktura që kanë shkelur të drejtat e njeriu dhe në të shumtën e rasteve kanë lindur konflikte. Jemi duke studiuar disa raste të tilla, kanë filluar hetime në disa drejtime, kështu kemi një rast të dhunë në komisariatin e Shkodrës, I cili është duke hetuar, po kështu kemi një problem që I besoj ju e njihni midis disa pronarve, disa familjeve pronare në ujin e ftohtë në Vlorë, në një konflikt me Gardën Republikës dhe me Drejtorinë e Shërbimeve Qeveritare, edhe këtu jemi në përfundim të hetimeve, pothuajse janë përfunduar, është gati rekomandimi për katës, I cili me të firmosur do t'i bëhet I njohur ju të gjithëve. Këto deklarata avokati popullit I bëri gjatë një dalje publike pas vizitës në Komisionin Evropian. Sipas këtij vizita në Belgjikë shërbeu për takime konstruktive dhe rritjen e bashkëpunimit me institucionet evropiane për mbrojtjen e të drejtave të njeriut.